Aktori njohur i humorit Olci Byllyku ka festuar me miqtë e tij më të afër deri në orët e para të mëngjesit, ditën më speciale të jetës së tij, ditë lindjen. Ju falenderoj, keni edhe dy vonesa dhe do vazhdoj ushqimin. Ju bëft mirë gjithëve dhe knaqem me zot. Ju përqafus të gjithëve. Aktori i humorit mbushi plot 24 vjeç dhe i urojnë vetëm suksese në karrierën e tij. Por, ajo çfarë na ra në sy është partnerja e tij Egli, e cila përveç se e ka uruar me shumë dashuri, kanë kënduar dhe duetin e tyre të parë do ditë. Gjatë performancës së çiftit, ajo çfarë bie në sy është Egli me barkun e rrumbullakosur. Mos ndoshta është në pritje të ëmbël dhe çifti nuk do ta bëj publik lajmin. Historia e tyre e dashurisë ka nisur në fund të vitit 2018 dhe duket se është bërë akoma më e fortë me kalimin e viteve, pasi Egli dhe Olci kanë nisur dhe bashkëtesën. Këto që shikoni këtu janë familje ime për 24 vjetë që kam bërdu. Që që jesë familjeve shumë të prejarë, një tërë të këndshme, kemi special sot dhe mandin e një shtullës. Bravo, shtullë!